kuptoj, po kuptoj, e ka të në alkooli. E kam jo... Qa më duhet mua nga seka? Ndërsa, e diçka tjetër. Po qa më duhet nga seka? Unë nuk ndjem se, edhe i thash, nuk më intereson, unë ndjem e sigurt në Mëngjes. Po, unë ndjem se më, unë s'po ndjem e sigurt. Jo me për e sigurt mos vrit mendjen ti, po... Nuk më të marrë të nuk është, duket, nuk duket normal. Ja, nuk duket normal. A i dje qa s'ka bërë, më. Po nuk ka thënë më. Qa s'ka nxjerr nga goja dje. E dëgjoj të marrë vetë të thënë të tha. Që... Për gruan e Kellit. Për gruan e Kellit. Lër gruan i tha, lër gruan i tha dhe marto me Loredan. Unë kisha hall me Kellit. Ka shku gjëja kështu fare. Ti mos u shqetëso se s'ke nevojë të mërzitesh vetë. Jo, po tash më vërtet më shumë për Kelly se e di që po ai thoja më budallu të fundi që mund të thuhet ai. Kush ja tha Kellit ato gjëra? Come on, let me just... Po. Psa pitesh, moj? A të puthi dje Viserio? Pse bën atë surratin ashtu? Sinqerisht jam akoma e shokuar me ajo që ka ndodhur mbrëmë. Ë? Jam akoma e shokuar me ajo që ndodhi mbrëmë. Viserio? Po. Pa i Viserio që e fut pishin, pse duhet shokohesh? Nuk e kam puthur me Pse duhet shokohesh? Sepse një gjë Je futur në pishin. E ke je të të është hedhur jo. sipër. I ke dhënë vetë. Jo, buzën sa Konfidenca. Buzën jo. Jo, jo, Buzën jo. Jo, jo. Mos bëj si hapitur, Jo. se e ke majt vetë, ke dashur ta bësh vetë të marrëdhënie jo, ashtu. Jo, edhe për puthje je fundi që mund të flasë në këtë shtëpi. Pse? Me që dashuron atë tjetrin edhe nuk e puth. Pse? Me që dashuron Po atë unë tjetrin e nuk e puth kur të dua unë, më se s'ju hap llogari juve. Laertin, Laertin, qa ole? Laertin e puth kur të më doj qefi mua. Kur të më doj qefi mua. Nuk jam si ti unë, se puthesh e poshtë jarganit e këtej. Thoje mua, po puth me dhunë Jo, Jozi. absolutisht jo. Vinte Tani Jozi, më vaje, vinte. shko put ju prapa atje. Vinte Jozi, E vinte, më vinte, vinte Ve, putje, po. po. Mos u shqetëso për Po, Jozi. po, po. Shqetëso për Viserion tani. A dhash, jo mbrojtja Jozi, a dhash, ju duket vetja fituruat për mbrëmje, për një lojë, në të cilët deri në Në të cilët ki kujdes. Kishit arritur Shko merru për me të Viserion. vërtetën, për të vërtetën. Shko Arxho, po ti ke shkuar 40.000 euro moj nga jashtë Po, për të pyetur po, nëse unë po, kam po, dhe prap po, dyshove. po, Kjo po, je, po, prap edhe prap dyshoj. Po luaj. Edhe prap dyshoj. Po. Sa më dua të bësh të lojë Po, dhe na luaj mbushët tani, mendjen. po. Ju lutem. Po luajte se e fut pishin me Viserion. E ke pranu me ty psi për Viserion? Njeriu më tha se në të shtëpi pas ke qenë ti. Erdhe te mua, gjasme gjithë të mira, edhe si Për qa? përfundim më rri me Olën. Qa? Vetëm i mban Do të shkari rri unë Olën me Olën e këtu, Jozit. Ti shko për ti shko kësh Qa për tove bëj unë? zinxhir. Qa bëj unë? Kësh për tove Qa bëj zinxhir, unë? kësh për tove. Keli.